Gjykata administrative e hodhi poshtë padinë e Sardiç MC për koncesionin e minierës Kazandoll kundër qeverisë së Maqedonisë për ndërprerje të njashme të marrëveshjes, bën me dije nga qeveria. Në vendimin e gjykatës i cili ka hyrë në fuqi, thuhet se vendimi i qeverisë për ndërprerjen e kontratës për minierën Kazandoll është i ligjshëm. Gjykata ka vërtetuar se mbi bazë të gjendjes së plot faktike, qeveria në mënyrë të drejtë ka zbatuar të drejtën materiale kur paditësi Sardiç MC në mënyrë të njashme ja ka ndërprerë marrëveshjen për koncesion. Arsyet të cilët konsiderohen se janë bazë, ose koncesioneri brenda 2 viteve deri në ditën e dhënjes së koncesionit nuk i ka plotësuar obligimet e tij të ndërtojë një stacion për eksploatimin e bakrit Kadot, i cili do të kishte kapacitet të procedojë së paku 50% të zezë së shfrytzuar dhe pas 2 viteve nga fillimi i eksploatimit të minierës së dytë, të ndërtoj fabrikë për prodhim të produkteve finale nga bakri katot, me kapacitet të paktën të njëjtë me kapacitetin e stacionit për eksploatim të bakrit katot. Nga qeveria thonë se mbesin në qëndrimin e tyre se i përkrajnë investimet në vend dhe se krijojnë klimë për avancimin ekonomik dhe cilësi, por ekskluzivisht në bazë të normave dhe rregullave të përcaktuara ligjore. Ndërkohë ekoaktivistët nga pjesa lugdindore për nesër paralajmëruan karavan alarmues në Strumizë në fshatra të cilat janë kundër ndërtimit të minierës për bakër dhe arë i Lovica Shtuka. Vladata koja što treba da go da ja odzeme koncesije to ušte odve. Qeveria e cila duhet ta marr koncesionin që nga viti 2016 nuk ka qëndrim lidhur me këtë çështje. Durimi i popullit, i njerëzve, i atyre që nga arsye të qarta nuk duan të ketë minier, sikur filloi të zhduket. Është e qartë se duhet të merret koncesioni dhe me këtë ngjarje duam të tërheqim vëmendjen e opinionit publik se koncesioni duhet të merret. Organizatorët thonë se karvani do të përbëhen nga makina dhe motor, të cilët do të kalojnë afër 60 km në shtegun e planifikuar, duke lëvizur në kolon me shpejtësi të ulët.